para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Ish deputetja Grida Duma e ftuar në një emision ka rrëfyer ndër të tjera për situatën politike në vend, televizionin dhe jetën e saj personale. E pyetur nëse do të pranonte të ishte opinioniste në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, ajo përgjigj: "Jo, nuk është format që ka lidhje me mua. Unë jam e keq me veten dhe e mirë me të tjerët. Unë vetë nuk e bëj diçka. Unë e mirë kuptoj dhe në vogëlsi, edhe në problematik," u shpreh ajo. Dërsa për pyetjen se si e komentonte Egla Cenon si banore, ajo u përgjigj në këtë mënyrë: "Egla ka çmitizuar diferencat gjinore, grua burr. Në çdo moment që intimidohet, ajo nuk shqetësohet që është grua. Ky lloj çmitizimi është i rëndësishëm në shoqërinë shqiptare dhe është nga të rrallat herë që e shon në publik pas një kompleks. Këtë avantazh ka vetëm ajo," deklaroi Grida Duma.